Përshëndetje nxënës të dashur. Sot do të zhvilloj njësinë mësimore, njësit matëse të kohës, apo matja e kohës. Në ekran po shohim një orë. Ne e dim se ora tregon kohën, pra kohën e masim me orë. Kemë mësuar edhe më herët se një ditë është e barabartë me 24 orë. Një orë është e barabartë me 60 minuta dhe një minutë është e barabartë me 60 sekonda. Tani këtu po e shohim një kalendar që paraqet muajt nga muaji janar deri tek muaji dhjetor. Pra, janë muajt e vitit. E dim se një vit është i barabart me 12 muaj, apo ka 12 muaj, ka 52 javë, ose 365 ditë. Në këtë fotografi po shohim ditët e javës, nga e hëna deri tek dita e diel. Duke ditur se një javë i ka 7 ditë, një muaj ka 30 ditë dhe një shekull ka 100 vjet. Ndërkaq, si njësi themelore për matjen e kohës është ora dhe shkurtimisht shkruhet me shkronjën H, siç po e shihni edhe në ekran. Tani, po e shohim një orë tjetër, nga ajo që e pam më herët. Kjo është ora që ndryshe quhet ora digitale. Pra, përveç orës me numra, kemi edhe orën digitale, të cilën e bartim ne tani në orët digitale, në telefonat e mençur, në laptop, e kështu me radhë. Dhe ora me numra, pra, e dim se akrepat, akrepi i madh tregon minutat, ndërsa akrepi i vogël tregon orën. Në këtë rast, ora shënon 12 e 10 minuta. Kalojmë tek shembujt të cilët i kemi edhe në tekst. Në qoftë se e dim se një orë ka 60 minuta dhe një minutë ka 60 sekonda. Sa sekonda do t'i kenë 5 minuta? Sa minuta do t'i kenë 2 orë? Dhe sa minuta do t'i kenë 10 orë e 35 minuta? Çfarë duhet bëjmë? Duke ditur pra se një minut ka 60 sekonda, ne duhet të shumëzojmë minutat me sekonda për të shëndruar në sekonda. 5 e 60 bëjnë 300 sekonda. Pra, 5 minuta është e barabart me 300 sekonda. Ndërkaq, tek orët, 2 orë herë 60 minuta, pra shumëzojmë këtë rast me minuta, bëjnë 120. 2 orë pra është e barabart me gjithsej 120 minuta. Dhe tek shembulli 10 orë e 35 minuta, pasi të kryejmë veprimet e shumëzimit dhe të mbledhjes, do të përfitojmë 635 minuta. Pra 10 orë e 35 minuta gjithsej bëjnë 635 minuta. Por, çfarë do të ndodhë dhe si do t'i përgjigjeshim nëse dikush na pyet, sa minuta kanë 5 ditë e 9 orë e 15 minuta? Çfarë duhet bëjmë? Si duhet veprojmë? Duke e ditur se një ditë ka 24 orë, një orë ka 60 minuta. Ditët ne duhet t'i shëndrojmë në orë. Për të shëndruar ditët në orë, ne duhet të shumëzojmë me numrin 24. Pra, 5 ditë, 5 herë 24 e barabart me 120 orë. Dhe 9 orë, orët pra i shëndrojmë në minuta, 9 herë 60 bëjnë 540. Po ashtu dhe orët duhet të shëndrojmë në minuta, 120 herë 60 e barabart me 7200 minuta. Dhe pasi kryen të gjitha veprimet, në fund do të fitojmë 7755 minuta. Pra, 5 ditë e 9 orë e 15 minuta është e barabart me 7755 minuta. Por, në qoftë se kemi ndonjë shembull
Tjetër, në këtë rast është e kundërta e asaj që e tham në shembullin para prak. Sa ditë do të kemi me 18.045 minuta? Në këtë rast, pra, do të kryjmë veprimin e kundërt të shumëzimit i cili është pjesëtimi. 18.045 minuta, në fund, pasi kemi kryer të gjitha veprimet, do të kemi 12 ditë e 12 orë e 45 minuta. Pra, 18.045 minuta është e barabart me 12 ditë e 12 orë e 45 minuta. Shembuj të tillë keni edhe në tekst, të cilët do t'i ushtroni bashkarisht në shtëpi me anëtarët tuaj të familjes dhe ju lutem detyrë shtëpie, shfletoni librin, faqe 112, libri kryesor, plotësoni ushtrimin 4 dhe 5. Miru pafshim!